Duke folur për ndërtesës e kryeministrisë në Londër, zonja Truss e pranoi se ajo nuk ishte në gjendje të mbante premtimet që bëri gjatë fushatës për të marrë drejtimin e Partisë Konservatore dhe se kishte humbur besimin e partisë së saj. Given the situation, I cannot deliver the mandate. Duke marrë parasysh situatën në të cilën ndodhemi, unë nuk munda të realizoj planet mbi të cilat mbështeta mandatin e dhënë nga Partia Konservatore. Për këtë arsye, njoftova mbretin Charles se po jap dorëheqjen nga posti kryetare së Partisë Konservatore. Zonja Truss u bë kryeministri me mandatin më të shkurtër në historinë britanike. George Canning bante më parë rekordin me 119 ditë si kryeministër, më 1827 kur vdiq në detyrë. Plani ekonomik i qeverisë kryeministres Liz Truss shkaktoi paqëndrueshmëri financiare dhe një krizë politike që fillimisht qoi në zëvendësimin e shefit të thesarit. Të mërkurën zonja Truss u përball me kërkesa në rritje për dorëheqje gjatë seancës në Parlamentin Britanik. Asgjë nuk kam mbetur përveç shkatrimit të ekonomisë dhe shpërtimit të Partisë Konservatore. Unë kam listën këtu. Shkurtimi taksave u hoq, ulja taksës e korporatës është zhdukur, besueshmëria ekonomike është zhdukur. Iku edhe shefi thesarit që konsiderohet miku i saj më mirë. Economic credibility gone. So why is she still here? Pse është ajo ende këtu? Unë jam luftetare, nuk e jap dorëheqjen. Unë kam vepruar në interesin kombëtar për të siguruar që të kemi stabilitet ekonomik. In the national interest to make sure that we have economic stability. Por zonja Truss u vu sërish në ndryshni, pasi edhe një ministër e kabinetit të saj dha dorëheqjen të mërkurën duke lëshuar një breshëri kritikash për qeverinë. This morning I met the chairman of the 1922 committee, Sir Graham Brady. Sot në mëngjes u takova me ligjvënësin e lartë konservator Graham Brady. Ne u pajtuam që zgjedhjet për udhëheqjen e re të zhvillohen brenda javës së ardhshme. Liz Truss is elected as the leader of the Conservative and Unionist Party. Largimi i saj lënë një parti të përqarë në kërkim të një udhëheqësi që duhet të bashkojë fraksionet brenda partisë. Thank you. Zonja Truss tha se ajo do të qëndrojë në detyrë edhe për disa ditë të tjera, ndërsa ky proces të mbyllet.